Ode. Ça va, on a Valla në kolon që, Prishtin veç kolon, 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 marun. Tjera her njësë të prama herët. Kësë matë. E së më lanatë 5 minuta me flitë jashtë. Kësë matë. Që po balë, a i mirë? Mirë te, që po në pramë? Që po balë, ne e të shpia ka shpia. E shumë mirë. Ku ka pështotë se trenirë ka si anë? Gjithë. Kajna të shuj? Shko na në gemi. Shko në gemi? Shko na. U shetit që të të pak. Në shqaj në vend për shtatë që më thoshtë të rashi. Të gjëna në vend mrena. Ju mrena, bo, nërhije. Nërhije. A ki qodur? Jo, të ja ki qodur. Jo. E ku ki mërë? Te të veç. Au. Spidi rrugën sakt ashtë që knina, do këtë më më kalove që knina. E do të bëllqemi një kupire. Shumë, ekstra apel. Për që se rrugët për ishtë të mjaftën? Sa dush. Aha. Shumë bukur jesëm. Falem dhe të shumë i bukur jesëm. Falem dhe të. Po ma banë komplimentin vetë kështu ta për një me? Jo, për i zamërës po ta. Falem dhe të shumë. E pëse the vërë sot i laherë se më kone bukura? Jo, i kone bukur, për sot zje... Ekstra. Ekstra diçka, plus me trenirë ka. Shumë për përqenë kështë të bëvojnë. Shumë mirë. Shumë bukur. Falem derit. Po ma që fërë e këtë ishë? Shumë. Se gëmë për shtatë kohë të heqë, bardha. E që shumë dhe... A këshyrë të nëjëherë kër u hinë të në fejsa, a dësh hajtë? Kur, asë që të dritët atë me kalëzu që po... Po kalon asani. Po kalon anë asani, ja. E këmë marë leme, po arë se... Bleme. Apo kif taftë? Jo, shumë zetë. Shumë zetë? Shumë zetë, o. A pjanol, pak? Qa? Super, qashtu. A ki li e në vala, e të më vizit? Po. Po? A të më vizit mira? Shumë mi. Në shumë tuta kënë... Ma mirë që ti. Po është zëti. Ti që përshëm. Në tuta shumë kërë vizit një famën. Se? Se shdoar që përshën e aksident në rrugë gjithë famën, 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 famën. Së është e vërdet, që to aksidentet dhe fundet që e ka ndodhë këto, janë vëshme e shkoj. Po, gjithë. E kështë di mirë me vëzit? Po. A për në vëzit, rëti? Jo. Jo, pëse? E kështë të manual edhe automatik, a veç automatik? Dyat. Dyat? Po. A dhe manual din? E kështë të me s'ka u kjera në ajtin? Me qa? Me parkiratin. Po që zdi, nale sot e parke radit ka të dhejnë. E kjo ngër buk? Po, kjo e kjo ngër. Me me gjest dhe shantë. Ku ashtët? A ti në vështërëja kënej? Dhe vështërë, vështërë të shpjo. Shumë. Së gjuk me vu. Më në gjesim... Më në gjesim a i furtë. Këfil, kejtë, e apo me ongërë mish, në në gjësë së këfil në ome. E kje e këngërë? Po, po në patë ma le. A hanë në në gjësë zekonisht e ha? Që atëherë kanë dëmë vetë një haqës, ma herë të sumaj. Oke. Edhe kur për këthesh në Gjermani? Edhe në ajtë gjithë se di, alo. Alo, që ki caktua? Nuk e kam vendosë kur me ikë. A për të përqenë Kosovë? Shon. Vërë sot që ku ka kua pak e keqë, se? Jo, la dhe kua e keqë, kua mirë me kanë, unë në knaqë, na gjithë më në Kosovë. Ty ja për qenë? Po, shumë. A ma mirë këto atje? Gjithë po ma bunë që të pytje, unë e kësha thonë këtu. Këtu? Po, sa dhe atje është mirë, po atje ki shumë obligime, shumë stres, shumë sana. Këtu bile e kinë lerë kejtë. S'ki shumë gollë, veç atë rrimë me pagu 50 dhe në muhja. Edhe je mirë. Edhe je mirë. Shumë mirë. Ka zonë asem për vetës o pëtërët? A ki nëjë hobi anë asem? Po, kam qefë shumë edhe sport. Qëtash, këm posë të telon shë pak për krovët. A më kështu të zakonisht kam qefë shumë edhe sport. Fitness. A dhe... Motor, jam maraklin motorë. Kam qefë në vizitë. Edhe në shumë. Si du mos Kosovë. Pa kapil, jo, pa tabela, vish... Ets, vish migro. Jo, në katastrofë, në Kosovë në motor është... Shumë rëzikë. Tepër rëzikë.
Edhe kështu tash rrezik e lëmë me motor. Po. Në ti ndonjë hobi në Isan? Unë vizatoj shumë. Okej, okay. Kam hobi artën punë. Po. Kështu të figura, portreta? Gjithë shka, që atëm jenë krymë punë. Në që so vizatëm? Pe që jam të mi, të më thonë, gjithë e kom pasë si hobi. Okej, okay. A vizatëm me ngjyra, kështu të me lapsë? Njerë me laps, ose në qofë se kam na ide në kry që e kam pa tjetër që ashtu të vështja njësi me ngjyna, tap direkt. Okay. Dhe kështu të atje në Gjermani apo në ndishka, me qka mirë është? Mirëna me kozmetik do më thane kam që 7 vjetë biznesin të. Okay. Punoj me gjana estetike në fëtyr, me filera, me betla, okay. Nështë ke po në herë, së ki nga po shumë. E atje në Gjermani e kjo? Po. Okay. Po edhe verës kam marrë këtu, apo kam punuar këtu në Kosovë, 3 muaj të tim kanë. Okej, okay, kur po thuj kam biznesin tam, a ki punëtur atje, a vetë po punën? Vesh vetë punaj. Vesh vetë, o? Po. Po dhe ma mirë vetë se me marrë gjithë kanë. So puna me marrë gjithë kanë, po si dora ju të që shkru në skru në kërë kosh. Kështu ta ki kry shkull për ato, a veç që hi ki praktiku jo, edhe? Jo, kom kry shkull, kom kry shumë trenime. Do me thonë veç a jam hi me mësu. Okay. Në Gjermani e këmë trenime dhe në Kosovë? Jo, në Gjermani. Okay. Jo më përthonë për veti që jam mësu, se trenime që të kalzova ma heret jam mm-hmm. këtu. Okay. Nice. E që 7 vjetë, që shkanë puna, mira? Mirë. Qikat kanë qafë më ndrejtë që më gjyë e më. Më ndrejtë e më. E ti a ndrejtës vetë, a shkanë ndikush më ndrejtës ti? Në gjithë më ndrejtës në vetë. Okay. Është një mision që të e kina super qika që në ndreqin. Po, ato si dyo Valeria, om duke të po. Okay, nice. A je lume sot? Pak. Ish pak. A bënë ish me këshirë? Së pas ke hejtë qarkë. Thash, ish pak. Vale, dështë të më të pyta dhe dishka. Kë ke qikë shumë e bukur e kejtë, amo, së po di, ne e anotim shamën A je qik që del, a si a, a ki qef në e në? Per rrallë, kur të bo me shohë që dalëm në helnatë, edhe kur dalëm rrina maksimum një orë, se së më rrjetë, nuk e kam qef kalla blokon. Dhe ti a ki qef? Oke, okay. Allone ka njerë kështu të verës, kur ko në i ditë lindja, në i sen, se më kanë bu bajata dhe diskoteka të stisë është. Ashtë katastrofë, se po kalon e parkua, tani edhe po pijavën, tani vësh probleme po ka. A dhe shumë njerë, shumë kalla blok, shumë tim, teper, shumë. Teper. Okay. E kështë të pëthu nuk delë shumë, no? Ja, a, nuk delë shumë. No, të një kam fjonin, a bëllë diskoteki këtë sara. E kuptuva, ja, a. Okay. Verës pak ma shpesh në Kosovë, kur i nga ka një nga dalë. Po, më përshim kësë. Leja njëherë një javë, maksimum dy herë. Ma shumë një. Që bo po të i hënë? Me qitë vetë, po. E kështë të s'kisha mome? Ja, a, nuk kam qefë. Zipse. Se na këtë ku vinëm kësë vitë që bova e kena në mamë, në shku më mirë që bova. Ti, që bova, së gjokë që tu. Së gjokë, marakinë, së gjokë. Të katastrofë ku me këllukë të. Kur këthejo më qanina, së gjokë moro me vitë. Era valigje së gjokë këtë, edhe pasurë. A, dhe këllune, këllune, kjene. Pshe këtu këtë e kanë morë me pare linë, që? Hajde. Ma, mëre, mësë vratë. Mos kam durim. Po, mos pa që te kam unë, no. Ka dale, kur jemi mu ma që... Presëm me durimin tonë, pra. Kom një që shumë bën problemet e me qika e shumë ta ka një natë, pëse? Së përdi, në Kosovë njerëzit e ka një natën e madhë, nuk e di pëse, në vend se me përkënë në unë i tjetër, a bëdin e me shtypër pora, në zdi shqiptarët e kom vrejt që cena dhe unë, pi që abdim pak në Kosovë e kom vrejt që njerëzit kanë shumë i natë, tash nuk e di pëse, Oni me femna nuk ka që bëja i gora në isena, mo zdi, ka ndodhë shumë probleme e tash runa shumë. A pëtën, se mja njës me e zemrën temë gjithë kujna nuk e meri tanë. Qashtë atë është? E ti? Që sa je single? Që 2 vjetë e gjysë. Okej. Okay. A dhe që 2 vjetë e gjysë, Mi thamën qaq e bukur se ti s'ka gjithë. Jo që s'kom gjithë, po s'kom dyp. A s'ke dyp? A ti përpret piqillet ku dorë dhe qysh? Qashtë të dhe preshë shumë. Okej.
Jo, po jam fiksu ma shumë në djallë edhe në punë. Qëto dy sene që janë konë shumë rëndëse shumë për mund. Po, ke thonë që keni djallë. So vjetë e ka, e ko? 5. 5 vjetë, ma shala. Faleminderit shumë. A dhe apo rritët? Apo të ngënë? Qëtash që ja ka njësë më bërë pak i shtilë. Ku. Po, ama shumë djallë është i qetë edhe te për i urtë. Edhe është kam shkolla ju, a 5 vjetë ti? Jo, në qërdhe është hala. Qërdhe, oke. Besoj që ti 3 vjetë është ti në shkollë. Kësmet. E Gjore, apo ma kalë zënë Gjore, kom qëfë në po? E kina i thëta? Po. Hajde. Oh, mashallah. Mashallah, shumë i bukur. Faleminderit shumë. A dhe për ki qëfë alo thëmija, vë qëto mjaftën? Jo, valla, kam qëfë ma shumë thëmijën. Edhe 2.000 pas, isha knash. 2 djam, 2 qik, 2 binaq. Një qikë në djallë i shkonë super. Një qikë në djallë? Një qikë gjithë qysh kam qefë në pasë. Ti a ki qefë mi? Po, shumë kam qefë mi. Si të mësë që ta shalu ma shumë, vëlloj jam visa ka linë kërëja vetë dhe ju mbu mi që ta shalu ma shumë për duhe. Me që të kjo me kryu familje. Inshallah me je qatë. Inshallah, faleminderit. Po kam qefë adhe në 2 ose 3 fëmijë. Se vish me njës bëllë, mos me di që është vlasë një janë e sens. Se është mirë, të të mja bu, ala? Normal. Që tu i në orë vëmë duket? A i në orë? A i konë janë në gërmi? Jo, jo? Asë një janë. Që tu është një venë ku vinë shumë prishnali. E që apën këtu? Ashtë pak si mala, vëdin? Largë që ty në vekjere, që ty në vesana. Pak ma natyrë, ma qitë. Shumë mirë. E këtu kohë dhe për sport, që pojnë shumë sport. Dile në gojë njerëzit e qasë bëjtë. Vela, po më kanë zëndi shka? Po. Cële është tipi ju ti të merë, të moshkull që qëtë përqenë? Nuk kam kur farë tipi. Jo ma danë zemra, jo s'ma danë heq. Vish okay. Njënën për që të një dja sene. Po që ishë bëhet për buta tonë shtu zemrën? Vish që shenë njerë që kimin ponë, edin me njera a banë për tjo s'banë, a kur full, kur jime to, a që ishë është? Shikimi është e para, është gjithë mund. Okay. E dyta është pjesë e karakterit, në më thonë, të është në njëftu, të është në emision. Shumë i desë, një person shumë i desë dhe është të më thonë, ma shumë për një negativ, për t'jo anë është të më thonë, që më bëjnë bëllë me këtë të vete. Më në kam qefë një njëftu t'i vete dhe më bëjnë me një mendem për t'jo. E ju qanë për njerës. Ta është pimentimet e njerëse, ta po mirën që ashtë që ashtë të që shpëthujnë, a... Jo, nuk e pësaj. Ke pësaj? Se qëtash, edhe qëtash i në vetë, në shtu edhe i në të boni ma vetë mirë. E si ju se ati e backstage ose në emision. Po, ku janë krejtë? Nuk po dhe. Ate unë gjunë krejtë, qik ato më gjunë të sumlën dhe hapë kur. Dhe që ata dhe unë i ka njerë bona pak nervëz. Njerëzi kanë shumë gjelizionit, tash shtek që e lu njëri më mshkil. Jo, kur mu se lekur kanën më shkel. Kur, valla. Te ki natyrën tane edhe që është të vërë. Vishka her që pupu të shpak si shumë në full, kisha minu edhe një dy herë, tani kisha qitë. Ishtu të emisiona për përqen? Shumë. Përgjësi shumë. Se edhe kur po nërbuzon atë shpia, po vinë emision për të fryna atë për qesë kretë jashtë. Edhe aja e këmisëm, se t'u kanë gjujtë. Pa me buti sen. No, është, aja e për natyrën e vetë. S'ka qef me kesh tjerë, da kjo pa. Po. A i në gote? Po, është të shërë. Petrit, mos ka për të shu! E salës është. A tash me mu ma qetë me gra, ju si të rëmë. Në moment që s'po presë mi dolë pikjet, më ullë e fush lirë, më t'a kom durën. A mu nuk qatë e më shku ju është? Qa është kjo stadion atë? Bazen është. Bazen? Që du shku nga më verës, që tash s'ko ka ku apë më shku atë ju.
Hajde, apo të më rrinë dora. Të qyrë së më rrinë. Prishtina me datën 12.49, 23.10. Në saro që datë? Pas kam bu me hymja. Shku nësot një euro hajtë. Ja, s'ko lidhe. Financepot me parkën. Së përti ku njëm mjabë që të pare se këtër natyre. A që duku ka bazin të? Po, një farë bazin që të është. A më kur së më tërë? Pa pikë plani ka ka. A shumë i fleshë ka ka. Manon që të dukëm, manal. Ku të pëlqenë këtu këshëra? Katare. E s'ko lidhe. Jo, di që sëmë, së ke lidhje, ke morë garantë të rendë, me shkelja. Jo, së është kërë jam, së është. Kërë jam, se bimë Kosovë, se kështë që farë rrugë. Gjuna me vëzitë këtë në Kosovë. Po, po. Bile ma mirë, mi amorë, dikujnë. Mos me ditë me vëzitë, asë onë s'kësha vëzitë në Kosovë. Se, ma, po, shumë ma shkë të rëzikë, shumë. Kërë, ta qujtë aty që si të ditë me vëzitë. A, onë s'me ditë me vëzitë, a? A, falim tjerit. Hadë për parkohëm që të. Super. A të pëlqen? Shumë. Nishtë a përgjësi e kapë të rinëve. Hadë. Kaj, bismillah. Edhe derën s'ma qele. Falë. A po ullëm që të? Po. Hadë, a po e të sej pare? Hadë. Hadë. A petret zeza kom ke pru. Në Kosovë mu. Punim që të? Po. Hale. A që të koka lakt, hajde qik një në. Ko dush. Që të përdo me ula? Po. Kry për krya? Me panë si tash. A për me jep dorat? Durt? A dhe që përta me thonë? Tash, më janë njës pak me ka dzu për nga dy. Se atë këmë pëlqy, a? Po, më ki pëlqy, po zdështë të me thonë se kam krenarin e mollë. Aha. A më tashmë se jena vetë në dy, po më pëlqenë. Jo pak, po shumë. Je që ke mirë, a dhe... Dërët me... Me këqyrë... Që është po në shkana, më besej që... Po më mërëm i gjitha së fjallë për ty. Po më lënë pa fjallë. Falim njerit shumë. E, pëse më kësë gëllë të kemë mu? Se... Kretë jam dhëmë këpë që ma shumë ti. A din që kur s'kësha menu që më zgëllë? Pse? Se pak në backstage-in apo lo. Po, së më këpë paragjiku. 2 minutat e parë që më këpë po me hajt lama, horoskop, shoroskop, të më bërtita të për mas. Po, dhe që ishte me besu horoskopet? Po nuk i besa horoskopit, po pjesë e karakteret janë qeshët. Janë qeshët, i besën? Po. Tjetërën ta kemë këmë të apru dhe këmë të avërtetu. Qa që horoskopi është i vërtit? Jo, po pjesë e karakteret janë të vërtit. Unë jam në horoskop peshkë. E shumë i pështatë, e shumë i në mu. Se? Unë jam nga fora. E që shë janë peshkët? Janë emocionum, janë... Ama janë shumë shtirë mi kapë, të më thonë mi shtirë mi një lidhje. Shota i edhe të ishtirë me të kapë një ditë dhe? Jo, nëse më përqenë qika, nëse përshamë ishë sytë e mi që javlinë, unë e ilo krej tjeratë, adhe ta një vishë ty të kam nënë. Të këshyrëm, ashtë ashtë. Herët ashtë alohëm, normal amë. Normal. Kështu të më përqenë, tashë... Tashë s'pëdi, e anë e tyja për të përqenë? Kapak. Kur thu kapak, zdi, po më duket shumë mu. A, po duket shumë. Se kur po thu që shtëton e pesha që shtët. E pas në arritën qëllimin të ema, pëshen. Qo, kënë qëllimi jëtë? A jo arpe më në misë na? Unë jam artesh për Antigonën. Për Antigonën? Po s'ku nështë i me dollë.
me Antigonën. Antigona është prezentatuse atje. Analist. Mos të shkon Antigona nëse sharë në emision. Hiç. Në për mu s'kisha u. Deri në atë momentin që atë këm pane që atë në emisionin e parë, të më thonë s'këm pas në rëmend. Ama kur këm njëftu live të më thonë atë në backstage, ma shumë më ke pëlqy. Okay. Masë që më ke bërtist. Dhe tani më ke zgjidhë mu. Po. E, oni mos më kënë atë, kënë e kështë e zgjidhë? Kërkanë e desh. Hiç. Kështë pritë. A mund është me e kështu s'yza, a ma kryin që t'pun? Po, më dhe. Bravo, po. A përda më t'i vnu? Mm-mm. A mund është adhe ti me e kështu? Po, më dhe. Ti ti pas ke qitë sa dhish për dekorim? Qa është të më mojt flak për mas. U vole? Mm. A për më t'a po fosëm? Se për shopi që këni asë janë dëbuto. Nuk bën. Nuk bën? Mm-mm. E pse po të vesë më në TV? Shumë buta e paske. Qa po hanë mëre për më kërë qa që buqa, dhe durët e buta e ki. E hes. A dhe durët e buta e paske. Mm. Edhe, ka zonë e sajnë për vetës. A për më bëvish më këshyën së jo nësë me folë heqë, vish më të këshyën. A e të këshyër, unë në putë vesë i shka. Te a ki që e fjetën e natës? Ja, ta shiu, ma herët po, për ta sh... ja. Shumë mirë. Natën kam qef më shumë me nejtë shpyrë që me dalë. Okej. Okay. Ka njerë dalë shpyrë. A je gjeloz? Po, jam gjeloz, a më varët. Nëse ti e provokën gjelozin vish për më bu gjeloz, që atëherë jam nervoz keq. Po kështot dite, adin, nuk jam njëri që për shemën dikush më të këqyrë kur jem e mu, me thonë aja pse po të këqyra, me shku me, me full keq për të anë i sena. Adin, amë, A të zba është gjelos? Ja. Okej, okay. Shumë mirë. Se përshamën kur vishesh, nëse vishesh në ide përshamën për shku të nëjësan, nuk jam njëre abdin që të thamë pse je vishë qështu të e pse ashtu të abdin. Okej. Okay. E kam pak mentalitit në pak ma më ndryshe. E tja okay. Je gjelose? Shumë. Shumë? Mhm. Okej, okay, me qëfar aspekti përshamën? Do me thonë, ti tash, më thëmë mu që po të pëlqej, ti me full me tira qika nuk ka. Ti apo do me full me mu, po. Okay, a do me thënë tjera qika s'kam drejt hiq as me full, po. As me përshëndit as kushtë. Jo mu, jo tjera qika, jo me përshëndit përshëndet të ti. Po, a mu... Pes larte. Kur ashtë për ty përshamu të rathi, përshamu në njën vitin që të rathëj ose për njën vitin të gjeluzi, kur janë njës të mu gjeluzu? Po të rathia e para fillon kry, hale pa bod, na i qesa, na i sen. Në kry? Po, në kry tanë, qëto? Po? Qëto, në qëse te ki menimin për të rathi, që atërja fillon të rathia. Okay. E ju që atëherë kur del që e pen kafe, ik... E për shumë me po një qikë në rrugë që ashtë për shumë e bukur më më shumë sytja ajo, ashtë të rathi për ty. Jo, ajo, së ashtë të rathi. Po menja, unë thë menja. Menja me këshu për shumë... Po të apo më nonë se të shena e qikë në rrugë që hajta kafe dhe tiku? Jo, jo, të jo. Nuk ashtë qasë qletë. E, ndrysha është me këshyrë dikanën, më thonë, ashtë për shumë e bukur, edhe ndrysha është me menu për qatë personë atë i kësha pas. Janë dy senet në rëshme. Ok. Qa është qëtë? Kësha posë qef... Më të vitë edhe i dishko. Qa të më vitë? Nisër mas nisër përshëm më bu bashkë. Mm-hmm. Ku kështë posë qef me jetu? Masë unë janë në Zvisër, të i në Gjermëni, oh. E për unë të janë në Kosovë. Se ti? E nga më burë me thonë hajde në Zvisër, a e thuj ju për tret hajde në ti në Gjermëni. Vjen Petriti në Gjermoni. Po thua? Mm-hmm. Po nëse di Gjermoni, dhe vishë franqisht fulli. Po edhe nëse di franqishtën. Që parë vish... franse? Jo. No. E di edhe 2-3 fjallë në Gjermonisht. A i tu të shqenit? Jo. Asonë. Qenat e Kosovës ka pak, po një shumë. Jo vëse s'bojnë sen, vish ka në qef në shumë. Që vish ka qef një një irën edhe i kjo që tash. Mustot, lejt, ma. Shumë po afru e ta. Po vesh ka qef mi ta një erën. Një erën e mira. Vale, falim dirit që më tire për që ta kem. One kisha pas qef apet me dojnë me ty, më të njëftu ma shumë. Mm-hmm. Ok, dhja je pajtimi u për që të sam. Po? Ok.
Shkojnë me ëngrit, shko. Shkojnë. Ku po shkojnë? A keqa? Jo, shumë mirë. Po artë punë i takimit, u le. Valen, që që? Që shka ljot? Mirë. Shumë mirë. Pak të bje mora, ha? Mhm. Kili me shkojnë ëngrit mos takimit. Ka kanë dzu ligjet mirë bërë? Po. Mu si presh ligjet. Ja. Ti e vetë a mu përshëndet me qika? Ta, s'kam drejt as mu përshëndet, as me fol, as me e këthy. Ha? Po, tha po, po, tha përshëndetu me qika, mu. Ha, përshëndetet me qika. Kryje. Mirë, une përshë që ka pas levizje për jush, prej momente që i një zgjeva la për botë atimi, ta shojma atini për loja, atini për një ma, po do se në shije në fillim. Për mdo këtë që jemi të e kryu qiftin e parë, pa më në vërtet, për emisionin. Se të tritin kur maturë se këmë pa. Shumë njëtë. Bravo të kaftë. Ta shojnë që shpojnë lërësën publiku, edhe ta shojnë që që shpo shkojnë në vazhdim se anët me sjoshë. A ki prit ka shpeti? Nuk e kam prit edhe se kam dësu. A ku e njësë për emisionin ti për tritin e ki pa ma herët? E kam pa, po së... Nuk u konë për ati, këtu maj mirë. Të shumë maj mirë. Dhe më thonë duhemi ndru kamerat, një bledo kamerat që që më mirë. Atërë mishë të mi, kthejhemi në emision për të analizu takimin e parë në mes të valjes i të këtë vitit.